Edhe pse shi e ftohtë, banorët e zonës së Astirit protestuan në Unazën e Re duke kërkuar prej 67 ditësh anullimin e projektit që prish shtëpitë e tyre. Ata e cilësojnë abuziv dhe korruptiv këtë projekt. I baj thirrje kësaj qeverie të heqetor nga projekti Unazës së Re. Ai është një projekt tepër korruptiv që vjen edhe taksat tona. Për krah banorëve të Astirit ishin edhe deputetët e opozitës, deputeti i PD-s Klevis Balliu dhe deputeti i LSI-s Endrit Braimllari, u shprehen se këta banorë po diskriminohen. Këto banorë këtu e kanë ndërtuar pronën me gjders dhe gjak, dhe jo si Edi Rama duke vjedhur, dhe jo si Edi Rama me parat e drogës. Do të vinë me qindra mila atje të kësarajet e tuja të Surrelit për të të shporur jere mirë nga ky vend që të përfundoj si një internuar i ofshoreve. Banorët thonë se protesta e tyre do të zhvillohet derisa projekti për prishjen e banesave dhe bizneseve të tyre të anulohet.